Zoti si Dromeno njëhet si artist është shumë planësh, piktor, arkitekt, urbanist, fotograf, muzikan dhe skenograf, mban titullin Piktori Popullit. Piktori Koli Dromeno është themeluesi i shkollës realiste të pikturës shqiptare të shekullit të 19 dhe 20, ishte djali një marangozdi dhe projektuesi me origin nga parga e qamëris, i cili më një 1856 vendoset me banim në Shkoder. Vizatimet dhe akuarelet e para të njohura të idromenos i përkasin viteve 1871 dhe 1874, Në vitin 1875, Idromeno ishte student për 6 muaj në Akademine Arteve në Venecia, por pas shkëputjes presaj nuk largohet nga i qyteti dhe i qëndroj si ndimës në studion e një piktori venecian për 3 vjetë. Kur u këthyë në shkoder, mori pjesë në lëvizjen anti-Osmane për pavarësine Shqipëris, duke që në rethin e intelektualve të kohës në vitin 1883 realizoi tablon Motratone, që është dhe vepra e parë e rëndësishme realiste në pikturën shqiptare të periudës së rilindjes dhe pavarësisë. Hidromeno ishte një figur interesante dhe komplekse, i pëlqente muzika, luante në trompë në bandën muzikore të qytetit, realizonte dekore të shfaqeve teatrale dhe ishte për disa vjet piktori i karnavaleve. Në vitin 1885, hapi studion e ti fotografike në Shkoder, dritë shkronja e koles, ndërsa në vitin 1912, soli për her të par në Shqipëri aparatin për shfaqje filmash. Idromeno ishte urbanisti dhe arkitekti projektues i mbi 60 ndërtesave publike, sociale dhe vila. Piktori i dromeno përdori në tablot e ti një penelat uniform koloristike, pa shumë kontraste, duke shpërndar në tablo një drit të qetë. I dromeno si pëlqente realizimi fotografik në tablot e ti, përveç portreteve të familjes, gjejmë të realizuara portrete të miqve dhe shtresave të pasurat të qytetit të veshur me kostume tradicionale shqiptare. Idromino pikturoi tema nga historia, jeta dhe zakonet tradicionale të popullit, si portreti Skanderbeut, Dasma Shkodrane, Obor Shëtëpije Shkodrane e të tjerë, duke hapur kështu i pari rrugën e pikturës realiste laike në Shqipëri. Idromino ishte piktori më i rëndësishëm i pikturës realiste shqiptare të gjysmës e partë të shekullit të njëzet. Libri kushtuar Koli Dromeno si një nga figurat më të rëndësishme të artit të realist shqiptar është shkruar nga studiu ja Eleni Laperi, me cilën kemi knajsi të diskutojmë në studio Mirë Mgjes, Mirë Serdët. Mirë Sergjej. Mirë Mgjes, knajsi dhe për ne për të forën një, për një nga figurat më të shquar atë kombit shqiptar, është se këndë ndoqëm edhe nga materiali përgatitur. Që pjësim se qëfar ju shtu të bëni këtë për mredhe, nuk i pjësim dhe, sepse në thelb Koli Dromeno ka shumë arsye për të, të bërë një bëtim të tjilë. Ka shumë arsuesh e vërtet, po ka edhe figura e ti dhe krijim të rjeti është edhe rrethuar me shumë legjenda dhe me gjërat pasakta. Nga nga tjetër, mungesa e materialeve, mungesa e dokumenteve, shtyn edhe në këtë rrugë, dhe më thënë, shtyn edhe mm -hmm. në krijimin e këtyre gojdanave e legjendave. Kështu që unë jam unduar në këtë libër, që të siel figurë në hidromenos të zhveshur nga, nga një lustër, legendare me cilën vështilet, po të asho atë si një njeri të zakonshëm, i cili në një qytetë si Shkodra, soli e, pikturën realiste. Shë që kjo, kjo më shtyu, se kjo më shtyu fillimisht. Mm -hmm. Ndërko, Zonja Lapire, pse ka ka shumë drit hje, po theme të jetës artistike të hidromenos? Oh. edhe që ndë njëheri vë për para sfidave të ndryshme sot ju, e si si rasti ju, besoj që krasë ose qëfar është në publik, legendave, gujdenave, apo edhe artit, e, në fakt, Idromenos ju ka vë ju në pozita mja sfiduese për të reguaj një tjetër realitet, ndoshta të ndryshme nga jo qëfar ne mund të dim. Kjo është, si qëta është arsye e krimit të, të këtyre pas akcibe, është mungesa e dokumenteve? dhe nga ndonjëherë dikush që më mërë të, të shkruaj, niset nga një fakt që e gjenë diku dhe zhvillon, vazhdon me atë fakt, pa e verifikuar. Mm -hmm. Kështu që ka qënë një pun e gjatë nga ndonjëherë, nga ndonjëherë vërtet e vështirë dhe po takimi me njerës të ndryshëm me pasardhës të ti, hullumtimi i arkivave, i, i, i arkivës arkiva këtu, studimi dhe pa, vështrimi me holësi i krijim të arisë të ti, dhe nga në njerë duhet të avësh dhe vete në vëndin e ti, në kohën kura jetoj, sepse duhet të njohë shumë mirë edhe peryudën në cilën jetoj. Dhe paka shumë kjo më ka bërë që të fësjel një hidromeno, figurë në hidromeno, si pas meje gjithmonë, por gjithmonë duke qënë mjaftë të kujteshme në përzjedin e materialeve dhe sidomos Mjaftë të skrupuloze në, në verifikimin e fakteve që kam sjellë në libër. Dhe nësë të referohemi edhe botimi tuaj, libri tuaj, ku jeni përqëndruar më shumë të koli dromeno si piktor, skulptor, skenograf, ingjiner, pra e, le themi ku është boshti kryesor i kti botimi? Unë e kam filluar që nga fillimi, e kam filluar që nga fminia ti, mm -hmm. e kam filluar që nga familja ti, cila ishte familja ti, i ati ti vinte nga një familje nga nga limani i pargës, por kishte lindur në korfuz, sepse familje ti të shvendosur nga, nga vënd lindja, ishte përzën, dhe kishin kaluar në korfuz. A i ati, i, dhe më thënë gjyshi i kolës, ishte dekan i universitetit, i, i akademisionjane, që ka qënë universiteti i par, i greqisë pavarur. Kështu që ishte njëri me kulturë dhe ishte në familjen e tyre, edukimi dhe kultura ishin, kishin rëndësit të veçanë. Kështu që a i vjen në shkodër, mbas i largohet nga korfuzi, dhe gje e parë që bënë në kontakti me njerëzit më të përparuar të qytetit shkodrës. Kështu që kjo kë e bëri atë që dhe të lidhe të këtë misi, të, misi të, të rëndësishme, që e ndimuan më vonë në edukimin e e fëmive të ti. A i kishtë një vajz, Antonian, dhe një djal, Kolën, Koli Dromenon, të dy a i i shkolloj, i edukoj. Ishin fëmi që u uritën në një familje të një njeri u që punonte, të një njeri u që vizatonte, sepse bënte Arseni ishte dhe arkitekt amator, ka bërë disa, ka projektuar disa godina në qytetin e Shkodrës. Këshu që ishin fëmi që ishin rritur në një familje me lapsa, me pen, me libra, Gjë jo shumë, jo shumë e për... zakonshme në periudën, në, në atë periudë, në 1867-1880-ën. Pas taj, ishte pikërish pra kjo, kjo, kjo arsen me, me këtë preardhje, që u litë edhe me Pjetër Marubin, i cili mm -hmm. gjithashtu kishte ardhur në Shkodër. Dhe Pjetër Marubi, e ndimoj kolon, e vurire talentin e djalit, të vogële, e ndimoj, atë, edhe me materiale, me njyre, edhe me këshilla për punën e vizatimit dhe të pikturës, dhe e këshiloj Arsenin të adërgon të idealin në Venecia, të bënd të një shkollë të vërtet. Mi që Arseni vërtet donë të që i birit bëjë artist. Kolla, periuda e Venecia së shë periud shumë interesante, po më shumë, dokumente nuk ka për atë periud, po më shumë, um, nëzirën përfundime duke parë, duke njërë Venecia në asaj kohë, mm -hmm. Republika një mjë vjeqare, që kështë përhapur influencën e saj në brigjet, gati në gjithë brigjet e mezdeut, në gjithë brigjet e, e rrëthe qarkë pra mezdeut. Ishte një qytet me zhurë, me lëvizje, një qytet me vepra arti, ku shto godin ishte një vepra arti. Kështu dash që dashë pa dashë, ky djalë Shkodran 15 vjeçar që shkon në Venecia në 1875. Ndikua shumë nga atmosfera. Tjetër u dhe jo vetëm u ndikua, pa po u brumos, u brumos me një kulturë tjetër. Kështu që kur kthehet në Shkodër, ne të gjithë kemi parasysh kur dalim jashtë dhe kur kthehemi, sidomos në fillimet e 90-të, ne të gjithë bëjmë krahasimin dhe e bëjmë krahasimin ndryshe. Po me qytetin ku kemi qënë dhe me qytetin ku vim në Shqipëri. Po ku këthehen. Këtë duhet këtë pas pare dhe kola kur erdi, kështu që aji përveç se vurire ndryshimet, pati dhe dëshirë të silte atë kulturë që mori andejë. Ta, ta vinte në jetë. Atere, kur flasim për kulturën që mori ande, dhe duke ditë se është një nga figurat më të rëndësishme të artit e realist shqiptar, që fare diferencoj, pra që u kuptua me një herë, që ka, ka një, një të veçanë që do të triumfon në historikon e ti? Një Cile gjerë... është ajo piktur e cila bëri uh, atë ndryshimin 4 cipërër si të themi? Shiko, duhet të kemi parësysh të gjithë që ndryshimet nuk vjenë rëme njëherë. Mm -hmm. Dhe ajo që vëmre në sot në veprën e ti nuk është vëmre në atë ko. Po, kolla që në fillim filloj të punon të piktur, vazhdoj pra të punon të piktur, pa se kishë punuar dy vjetë në një studio të një artisti në Venecia, dy vjetë e disa. Por, aji filloj mësoj dhe fotografinë, se për pjetër marubi e thiri si ndimës të ti në atelje. Këshu që krim të arje ti, të veçant krim e kolidromenos, si që shojmë në sot, ka që krasisht a i ka punuar dhe me fotografinë dhe me pikturën. Dhe të dive këto uh, fushat të krim të arisë kanë dimuar njera dhe kanë influencuar njëra tjetërën. Pra kjo është veri e veqërije e koli që nga në njerë nuk pranohet ose shikohet mm -hmm. si mangësi për pikturën, po nuk është e vërtet. Sepse me njerë mas shpalis, në njohjes, në bas shpikjes të fotografisë, të gjithë artiste europiane kanë përdoru fotografinë për të ndimuar pikturat e tyre. Nëse do të ndaleshim, nëse referohemi prap të këpikturat, të këmotra tone, cila konservohet një nga pikturat, le themi... është vepra e parë, e artit pa shqiptar. shqiptarë. Shfar nuk dim në pikrisht në bi këtë piktur ka qëtë famshme? Do më thënë, në sekretët cila të <laughs> si. ju mundi keni zbuluar gjithë studimit të ojë. Um, pjestarët e familjes pasarësit e idromenos thonë se Antonia Në Shkodër në atë ko, dhe më thënë, janë, shumë gjëra janë të shpiguara në liber dhe nuk mund të i themi do të gjitha. Mm -hmm. Por mund të themi këta. Po jabim një thellë, po. Që gratë grat shkodranë dhe buret shkodranë të gjithë kishin ishin kostum të caktuar. Ishte kostumi i komunitetit katolik. Kështu që ato përgatisnin këtë që në fillimit e tyre dhe deri në fund të jetës atë mbanin. Por Antonia ishte martuar me një italianë dhe Andrea Skanjeti, i cili ishte dhe mësues, dhe ati nuk i, i pëlqente që kjo të vishte kostumin e rëndë shkodran, këshu që uh, ajo vishte i zakonisht me kostumin, me veshjen e Europianet, të grave mm -hmm. Europianet të kost. Por a kishte shumë dëshirë të kishte një fotografi me kostumin uh, shkodran. Dhe i, i vlaj që në atë kopu nënte bashkë me Pieter Marubin, i ka bërë një fotografi i thonë pasarsit, Mirë, po fotografia i pëlqehu shumë dhe poza që kishtë kishte marrë në fotografi i pëlqehu shumë dhe aji vendosi të akthej në pikturë. Dhe në sot kemi portretin e motrës tone. Ha. Po qështë ajo që dole, se për para motrës tonë, aji ka bërë dhe portretet tjerë, dhe portreti parë me firmë që ne kemi nga kolidromeno është portreti mati kodhelit, i mikut të ti, i cili ka ndroj jetë shumë herët në një moshë fare tre. Po në rrasën e portreti, Mati Kodelit, a ju kujdes vetëm që të bënde një portret që t'i t'ingjante sa më shumë originalit, të motra tone a i ka diçka tjetër, ka me ndimin. Sepse motra tone, Antonia si duket në konë që ka veshur kostumin, Antonia që ka që një gruaj gjallë me humor, këtë ju, është ndikuar nga... Um, Nga, nga ndjesia që t'i mm -hmm. je vetë roba dhe ka bërgjesi në një gruaj të mbuluar, të një gruaj të ndrojtur. Dhe kjo nga bënë, kjo e bënë dhe atë portret, portretin e parë madhor të artit pamor shqiptarë. Sëpse a portret ka një mendim, nuk është thjesht që i njën originalit. Falem dhe rëtë shumë që ishtë të më në në studio. Falemderit. E le urime dhe sukses edhe për botimin të uaj. Shumë falem deri. shumë, i keni lënë lethemi të gjithë letë zuesit për edhe shqiptarve, një botim shumë të mirë, shumë, shumë serios përse e përket gjithë studimit të figurës e koli dromenës. Falem deri që ishët me nesët. Falem E në fakt, do të kalem në një tjetër moment, Flori. Mm -hmm. Sa e rëndësishme është kultura arti, po a shë rëndësishme janë edhe që ne shpesh të kuptojmë se si që farë ndodhë prajlelisht me botën e krimit. Kështu do të japim të një përmbledje të situatës për fatë të keshë të drogës.